Përshëndetje të gjithëve, sot do bëjmë kafe shpije ose kafe shqipe tek Dua Kafe. Ingredientet për të bërë kafen janë dy: kafe bluar e importuar nga Shqipëria dhe shishir. Procedojmë për të bërë një kafe të mesme, na duhet një lugë e mbushur plot kafeje me kafe të bluar. Pastaj kemi një lugë kafe shiqer, një fixhan uji. Përzim gjitha bashkë. Dhe jemi gati ndezim lampën. Kafja është duke u zjerë, do një 3-4 minuta. Në njëjtë kohë kam një pyetje për juve. Kush e di çfarë është kjo gjëja këtu? Ta komentoni, kafja është duke u bërë, është shkuma ka ardhur, është gati për ta kryer tani në fixhan. Ja, ku është kafja këtu, kafja e shpisë. Tani për juve që keni gjetur, këtu është mulli kafe.